186 raste të reja me koronavirus janë regjistruar në 24 orët e fundit në Maqedoninë e Veriut. Raporti Ministrisë së Shëndetësisë thot se ky numër është evidentuar pas janë bërë 1674 testime. Kësaj, pas një kohe të gjatë, përqindja e personave pozitiv nga testimet është mbi 10%. Si zakonisht, numri më i madh i rasteve është evidentuar në Shkup, edhe atë 56, Kumanov 16, Tetov 10, Gostivar 18, Strumic 12, Koçani 17. Sot Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 85 pacientë të shëruar, ndërsa 7 persona kanë humbur betejën kundër koronavirusit. Një pacient nga Kumanova i moshës 53 vjeçare, 2 pacient nga Struka 68 dhe 70, një pacient nga Gostivari 61 dhe 3 pacient nga Delçeva 43, 60 dhe 78 vjeç. Të gjithë pacientët kanë vdekur në kushte spitalore. Numri personave të diagnostifikuar me koronavirus që nga fillimi pandemis është 16.274, numri të shëruarve 13.635, ndërsa kanë vdekur 675 persona. Numri rasteve aktive është 1.964.